trondit aktorja shumë e dashur për shqiptarët. Aktorja argentinase Andrea Del Boca e njohur nga shqiptarët në vitet 2000 për rolet në telenovelat si Perla e Zez apo Celeste, na ka shokuar me rëfimin e saj të fundit. Mes lotësh, ajo ka rëfyer abuzimin e vajzës së saj, Ana Chiara, nga jati Ricardo Biasotti, kur ajo ishte vetëm 14 vjeç. Duke treguar historinë dhe detajet, ajo nuk arrinte të mbante veten, duke shpërthyer në të qara dhe lot pafund. Ajo e ka akuzuar babain e saj. Kjo çështje vazhdon edhe pse në pandemi familja ime dhe unë duhet të shkonim të jepnim deklaratat përkatëse. Është shumë e vështirë si mama të dëgjosh rrëfimin e anës kur filloi të më tregonte çfarë ajo kishte fshehur për gjatë shumë viteve për shkak të frikës të turpit, sepse ndihej e fyer, sepse ndihej e ndotur. Ishte me të vërtet një ngjarje shokuese. Vajza ime këtë ngjarje më ka treguar në periudhën e vdekjes së babait tim. Me të vërtet jam shokuar dhe jam shqetësuar shumë. Dhe kam kuptuar shumë gjëra. Përfundoi aktoria.